politikë. Unë për shembull pash, ndërkohë që vazhdon kryesia e PD-s dhe deri diku PD-ja ka nevojë për të treguar solidaritet edhe për arsye sepse kjo këtë ka bërë çdo parti politike në Shqipëri në tranzicion, nuk ka të kaluar veten, gjithmonë ka mbrojtur individin e vet. Por për shembull reagimi i kryeministrit, reagimi i kryeministrit sot nuk ishte si kryeministër, madje nuk ishte as si politikan, ishte shumë fys. Unë pash një term që nuk e kam hasur një ligjërimin politik në njëri, ose shprejet tila që përbëjnë ndoshta deri diku dhe objekt shqyrtimi për komisionerin që meret me antidiskriminimin. Por aje që farë polezoj me disë reshta dy palve, është që dy pale për mundohen të përdorin politikisht. Pëse Sot i ka si që a besoni se në ndonjë rast hipotetik nëse do të kishim një vendimari për një aktor politik ekuivalenti Zucaliani, kush do qoftë ai, do të kishte palë politike që nuk do të përdornin politikisht epizodin? Në një vend normal po. Shqipëria nuk është vend normal sepse politikanët nuk janë normal dhe për shkak tyre kemi edhe këtë drejtësi dhe këtë politikë dhe këto akte. Ne kemi pas një rast tillë përmendi avokati përpara. Është një rast interesant kur unë sot të mundova të gjej një rast të njëjtë. Ishte rasti i zotit Doshi. Është hetuar për këtë gjë, për kallëzim, ka zgjatur procedura disa vite dhe në fund fare është mbyllur praktika. Është interesante që edhe rasti konkret ka zgjatur mos gaboj 4-5 vjet, po fakti që edhe palet u fshehen për kohë gjatë pas procedurave kanë pasur një uri paraprake për elementet dhe pasoja që mund kishte. Kështu që nuk mendoj që është rasti për të marrë as me individin, as me elemente teknik të dosjes dhe me çfarë gjyqtarët mendojnë kokën e tyre. Mendoj që ajo që fani e të pamë sot, nga gjithë reagimi, nga gjithë panorama, është që ne jemi fatkeq për këtë klasë politike që kemi, ne jemi fatkeq për dhe i diku mitit e rreme që krijojmë si heroj dhe heroj të rreme që krijojmë, dhe në vend që të reflektojmë nga gabimet, duke krijuar standarde etike, edhe për karrierën, edhe për sjelljen publike, edhe për deklaratat, edhe për sjelljen ndaj institucioneve, në fakt ne sot po shkojmë drejt një polarizimi ekstrem që na kthen në pikën zero. Dhe kjo mendoj që është pasoja kryesore keq përdorimi që po ndodh sot. Jo detaj kush e bën batutën më të bukur dhe kush jet më kërcënuar. Tu të kërcësi që do të rikthehem te ju, por dua të marr dhe impresionin e parë nga panelistët që nuk e kam pasur ende shansin të flasin, zoti Kiki apo Enis me ju. A mund të mbaj etiketën e vendimarrjes politike rikonfirmimi i vendimit për dënimin e Saljani ditën e sotme nga apeli? Këtu është vështirë ta ndash tashmë vendimin mbështetur në ligj dhe atë politik, pasi e gjithë çështja ka qenë ngarkuar politikisht që në ditën e parë. Megjithatë, mua më shqetëson precedenti më shumë se sa individi, duke qenë se kemi të bëjmë, siç e theksova edhe në pyetjen që i bëra avokatit të zotit Saljani, atë artificën juridike ku zoti Saljani dënohet për kallëzim publik, që në fakt nuk ekziston si term, po ekziston kallëzimi i rrem, për një deklaratë publike, pra një denoncim publik që është shpifje. Pra një shpifje e konvertuar në kallëzim të rrem në dosje. Kjo mund të vërë përpara akuzës këdo nga ne, sonde duke folur mund të themi që dikush është i korruptuar, dikush ka bërë diçka dhe mund të përballesh me akuzën e kallëzimit publik. Megjithatë, nuk e di nëse jeni dakord zoti Kikia, por në këtë rast kemi të bëjmë me një peshë më specifike. Përveç aktorëve që implikohen, që janë politike, jo politike familjarë të tyre, kemi të bëjmë me barrën e një audio përgjimi